Jemi në fest. Besa kësa jave kishim edhe fest edhe protest. Por është bukur, është mirë. Duhet të vedisohemi përfundimisht. Sa sfida e në bërë për këtë vend, për këtë dhe. Dhe duhet ta duam pa kompromis. Hej, hej, hej. Ku po shkon me këtë top? Që shë gjove këtë top këtu? Pa se për shkajt me dhe mu pjes këtë topit, këtë këmen s'ka këtë hini. Ky me pas mani shkon, ba me shtap, nuk ka shtap. Jo, jo, ti e gjove topin, se kjo s'ka hi vetë. Pa, ne im shona për me hi gol, nuk im shona për me hi në emision. A ti n'gol, ha? Qa pa pa tja, qa pa pa tja gjina im? Qëta? Na, po bëjmë emision, a shë, gjithë kjoj publik, sa një artist. Fart, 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 kam qef një herë me konë më safir, e mja bokshtë. Fart. A, s'kish pas problem, po ti s'din me full. Ma është në leni bre batola, që është të ndër me full, në këdën me full, ta një në rritëm edhe bon batola. A dhe në hemë shqiptarit, kër t'i kruhet veshë, thët në rëtë hyshme. Kër t'i kruhet dorë, thët këmë morë pare. E kër t'i kruhet koma, thët këmë morë rrugë. Kër t'i kruhet huna? Kër t'i kruhet huna, thët një që këtë ezë smuhet. Kapë mëre loja, la hile është gjëran. Që farë që arë arë aspalidhja? Valoj, leu trim na ke befasu, po... A, pa, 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 qenë ke sportist, qenë ke vital? Ja, vital, po digital. A, digital? Digital jam, pa, digital jam. He, du me tregu diqka. Kalve? Interesanta. Ta? Një gru dhe një burë përshiqoj një garë. Shete. Vrapimi, ja? Ta? E në 10.000 metra. Ta? Ta shnjoni, po vrapon i pari, po vrapon edhe këta tjertë. Kjo gruja pe pyt burin, por zotin, qka po vrapon ta, thet? Po këj pari ka me i marrë 10.000 euro. A ne thët këj pari në regull, po këta tjerë, qka po vrapojnë më tina? A të boni për shtypja, a? Na em! Urda! Para me nda, gjysa shqiptarve, 1% e shqiptarve, jetojnë, 40% e shqiptarve jetojnë me stres. Po? Edhe 35% e shqiptarve jetojnë depresion. Po tjertë? Tjertë jetojnë Itali, Zvicar, Gjermani, a qështë me rallë, pa vala, pa vala. Ta, mirë, mirë. Okej, mos na pen god, dil lutem shko. Se pe vazhdojmë emisionin. Vazhdo, më kërkosh pat nol, vazhdo, vazhdo, do ne pe vazhdo topin. A ti topin? Pa, a kona ai me nai konga diçka? A? A kona ai konga diçka? Ja kam ardh një artiste madhe këtu ti kish më qen mirë me zon vendin tribuna atje. Pa? Kam ardh një artiste madhe me shumë artistë të tjerë. Tash a kam ardh vetëm një shumë. Shumë për një herë. Ledvin Marakena. Apo ajo është frontmene që ju prit. Gam, që ata Ledvin vështë le të knujnë, e që artista modhe le me bujt. A me bujt? Ajo me bujt, ajo me bujt.